Luftëtari rikthehet në shtëpi pas dy transfertave, ato me Kuksi dhe Partizanin, me objektiv fitore në Radhës përballë një kundërshtari si Flamurtari, të hetur për pikë. Për një javë gjirokastritët janë përgatitur maksimalisht për të dhënë maksimumin, ku padyshim fitoria mbetet primare. Kur pritej që ekipi të ishte i kompletuar në organik, mos rikuperimi i Bojomit dhe Ramadanit mes fush, shtuar dhe mungesën e Usama Mutumanes, për trajneri Milikovic do të thotë shqetësim më vete. Njësesi Milikovic e pranon kur thotë se jo vetëm një futbollist që është i rëndësishëm, por kur bëhet fjalë për tre të tillë, domosdoshmëria është jetike. We will not have all players tomorrow. Nuk do të kemi të gjithë lojtarët nesër. Mungojnë Bojom, Usama dhe Ramadani. Kemi munduar gjithë javën të stërvitim skuadrën për të qenë në formën më të mirë nesër. Kemi një ndeshje shumë të rëndësishme për të dyja skuadrat. E dim që do të jetë shumë e vështirë, se në tre ndeshjet e kaluara nuk patëm rezultate të mira me Flamurtarin. Por shpresojmë që duke luajtur në fushën tonë, do të jemi me marrjen e tre pikëve, do të jemi matematikisht sigurt dhe do kemi një pozicion shumë të mirë për të luftuar në vendin e katërt. Nga ana tjetër, kjo ndeshje është për Flamurtarin, ndoshta ndeshja më e rëndësishme në gjithë kampionatin. Ne i respektojmë. Shpeshherë kam thënë që për mendimin tim ata kanë një nga skuadrat më të mira, por kjo s'do të thotë asgjë. Mendoj se lojtarët do japin maksimumin. Do shpresojmë për një rezultat të mirë. Për ne është problemi i madh kur mungon edhe një lojtar i vetëm. Kur mungojnë tre është normalisht shumë e vështirë. Bojomi është një nga lojtarët më të rëndësishëm në mbrojtje. Ai nda gjendot me Ramadanin dhe Osamën, domos Osama i cili ka filluar të luajë shumë mirë. Dhe do t'i ndihet shumë mungesa. Po shpresoj që ata lojtarë që do t'i zvendësojnë, do të na ndihmojnë për të pasur rezultat të mirë. E pranoj kam thënë të njëjtën gjë pas ndeshjeve me Kuksin dhe me Partizanin, por ky është luftëtari. Bëjmë disa gabime gjasharake, por nga ana tjetër mund të jemi edhe në nivel shumë të mirë dhe të luajmë futboll shumë të mirë. Ky ndoshta është problemi jon më i madh që nuk dim se çfarë të presim nga skuadra jonë. Sepse kundër Kuksit mendoj se ishim shumë mirë, por kur jep dy gola dhurat për Kuksin, atëherë bëhet e vështirë. Me Partizanin ndodhi e njëjta gjë. Për ne është nesër ndeshje 15-20 minutes of the game. Shumë e vështirë, sidomos 15-20 minutat e para. Të fillojmë ndeshjen në mënyrën e durt, mos bëjmë gabim që në fillim, që më pas mos na duhet të rrezikojmë më shumë për të sulmuar në barazor. Sepse në momentin që fillon të presosh, lë shumë hapësira në kundërshtim dhe shpresoj që të mos bëjmë një të ngjitur këndeshje. Luftëtari pas javës së 28 ka koleksionuar 36 pikë dhe renditet i katërti, ndërkohë që Vlonjatët qëndrojnë të parafundit në klasifikim me 25 pikë. Nisur nga objektivi të dyja skuadrave ndeshja me Flamurtarin, pavarësisht përplasjeve të fundit këtë javë do të flas për gjirokastitët, të cilit presin me padurim rikthimin te fitoria pas dy humbjeve në transfer.